Përveç problemeve të mëdha kombëtare të nderuar miq që po përjetojmë ditët e fundit, siç janë edhe përmbytjet në Shkodër, njerëzit kuptohet kanë edhe hallet apo problemet e tyre të përditshme, të vogla në dukje, por që në fund të fundit përbëjnë jetën e tyre në tërësi. Dhe me këto probleme të vogla për ne, por shumë të mëdha për ata vet, vinë edhe sonte këtu dy vëllezrit në Kacafytje Humane. Ndjekim. Përshëndetje të nderuar teleshikues, përshëndetje përsëri këtu në emisionin tim Kacakaca Hytyti, Kacaman Hyfyt, nejse! Pra jemi këtu në emisionin tim përsëri me dy vëllezërit e famshëm, të cilët nuk i duroj dot alarm prej butikës të drejtit. Nejse, megjithatë ju lutem shumë, anës zotit Cen, një duart trokitje për zotin Cen! Bravo! Atëherë dhe nga ana e zotit Cen, një duart trokitje për zotin Cen. Dhe në fund, në fund, ju lutem, mesi është i imi. Një duart trokitje për mua. Ate... Stop. E kishit me mu, me pajti me bibën, apo me këtë vlajnë e kangurit, ashtë i ta mori vesh. Si, vlajnë e kangurit, për. Ej, më vje keq për na hin të atë që janë detyruar me duart trokitje. I duart trokitje për mua, juteshi. Faleminderit. Jo. Po jepi. Ka mundsi, nuk ka mundsi, unë do të shoh. Po ku ka, ej, po ku ka? Pra ne ka dalë ajo shpreha, vllai modhësh i modh farë më dha. E një gjuca tha vllai kangurit. Unë jam vllai. Kush është kanguri? Ha më dha, ha më. I modh farë. Faleminderit. Ase na u tut si e hongra kështu, më na u tut më. Se kisha me këtë kuptim për hiku e të shi. Po si, që e hëngrët të radhe, hëngrët, po hëngrët mirë. Qa hëngrët ti? Po mirë, nuk e hëngrët, po ja futët vetës. E. Qa i futë abitim, për nga të regotin, nga që ke posi laras këbjonde sot. Mos i fol më se u bë për sërum ai, mos i fol më, u bë për sërum. Po dhe më u bë për sërum ka lezet manda. Ma i mend vegjël, na çote moma me bogjilponën. E shtrite moma kët, i thotë doktori, o nuse, se ti je nuse re, nuk i bëhet fëmijës gjilpona në fytyrë, i bëhet mtule. I thotë moma, jo më jo, po tulet janë, po i duket fytyra si tulet i soj. Qar, shive, na. Kush po fal më dha ky? Çfarë ishte kjo se nuk e kuptova? Ska gjose, e kuptoj e i, po, ha? E kuptova unë, po kush më folë, më dha, ky, po folë ky i shkreti më që, ne i herë hikim me i restoran, te i shoku jonë, sa nga shef ke dera vje me vrapën, thotë, cono, pa i zotin, i ketë pagu me të gjitha, vesh mos më leja te ke dritare, e si mi oqë gjithë klientët, për zotin, a që shumë tutësh. Ua, e mrekullushme, ide fantastike, imaginoni zotin Cen, ti bët një fotografi zotit Cen, edhe të vët në përdo gjithë lokale dhe restorantet, zotit Cen wanted. Ja, po të shkryn love conin, tashi, pa na tre gati. Pa lema që am tre goni këte, ju ka prej në rrugën moca zez, ju ka prej gjithë. Kur të prej moca zez rrugën, gjithë presin të kaloj në i tjetër që ti e citarës. Kurse poja prej, u këti prej të moca zez, kaloj moc tjetër, mos ti e citarës. Ua? Prit! E ne po që daci zje, ja bo daci. E, më... U, kush për vonë? Kështë kur ja bo një fotograf, me blitë ja bo... Kë për të dha, më dha, kë për të dha! Keni mërë vesh sepse e hullë qeni ronën më rapa, e di një gjithë besoj. Sa e shofin qenë të dhe i këtu me ronën më lënë. Një, të... Ua, original si pinuqa ime. Ta qmenim e këtë pinuqës, du të hajme në nëjë qapë nëjë ditë, na qmenim e këtë pinuqi. Tregom më atë, ka të kërë pizkojnë mushkonjat, myllin sytë më njao, për zotin. Pse? Pse e lmojnë vend më pse, është dhe i shëmtu të shime se. E, po si ke guzim e folë ti më vla. Mori grumë, në vete, ikën i ditëm kinema. U, ullën, ishte i film komedi. Ullë dhe njoni këtu, fillun të qash. I moment qohet këj buri ullë dhe thot, e, më falë vla se këm pagu biletën për të pak komedita, jo të shof komedik ne e no të horror ne me këta dy. Ua, interesante, ku është kjo kinemaja? Që me një bilet shikon dy filma? A, si jeti mi zemra vogël. Që doli ke gruja i të shi, e, disë jo puna, unë komi lokal. Se vetëm këto e legenat ma i bilardë, unë komi lokal e ne mu lutë moma, a, mon, fute grune të sonit në punë, se jam pa lek, pa gjo. Gjithë pishmon like, futa në punë banak.
Qërë gjiro lokali, katër fish mu rritë gjiro, pse, se vishin klientët nga bo dhe të bira, dishin mu bo tapë, mos me paku që kështë e dhonë birën për zotin, u boshin lomë që fare. Interesante. Yeah. Qa fol me e, qa fol me, po doktorët kur pan këte e morin për eksperiment për seks në tretë më, këte, këte më, këte, këte edhe grunë bashkë më dha, këte më dha, qa pëzu më, ti po fletë që e? E, a ke hongër në erë limon ti? Limon zongu, ke hongër me që doli të limoni. Po pëse më s'ta the mund të thushti, hajer? Ta the mund në shpirë t'i vogër, ta the mund. Hajer, limon, e shita e limonit. Kur gruja këti ha limon, bo lumoni së ratin këshu. A i më gjithove? Ua, ta mamë si burë një shëgjësime. A i darkon të gjithmonë në një restoran, sepse guzhinjeri a gatuan të shumë mirë, e kishte shoqe, dhe dipse darkon të aty, sepse gruaja e vetë, kur gatuan të a i bën të fytyrën këshu. Lale, lale. Ikëm prapë, nëjse, këj ishte emisioni radhës në kacama në hufytje nga unë pajtime pikpajtonet në hangërt pikomë, zotë.